Mbrojmë Belerin, por heshtin për Dritan Goxhajn. Nga Ermal Peçi, për të kuptuar se në çfarë derexheje janë katandisur sovranistët tanë të politikës, mjafton të bësh diferencën e sjelljeve të tyre për dy individ, të cilët janë si dy drejtëza paralele për kontributin që kanë dhënë për Shqipërinë. Njëri ka dhënë gjithçka për Shqipërinë dhe trojet shqiptare, duke rrezikuar edhe jetën e tij për të bashkuar dhe luftuar me UÇK-n për lirinë e Kosovës kundër pushtimit gjakatar të Miloševićit. Ai është Dritan Goxhaj, djali i kolonelit Dilaver Goxhaj, ish zëvendës shefi i shtabit të UÇK-s, një prej njerëzve i cili komunikonte me forcat amerikane për bombardimin e avionëve të Serbisë që më pas solli dhe pavarësinë e Kosovës. Prej 40 ditësh Dritan Goxhaj mbahet padrejtisht pas hekurave të qelizë për fjalën e lirë. Jo vetëm që po mbahet në mënyrë të padrejt, por mbi të gjitha ashtu siç tha dhe avokati i Dritanit në intervistën e ditës në Dritare Televizion, arrestimi i tij u bë sikur Dritani ishte një person i rrezikshëm dhe jo një familje patriotësh. Në anën tjetër të medaljonit kemi Fredi Belerin, një person i cili është i rrethuar nga drithije të cilat formojnë një kontrast dyshues, si një person i cili ka marrë pjesë në masakrën e Peshkopisë në vitin e largët 94, ku u sulmua posta ushtarake, dhe në të cilën humbën jetën kapiteni i parë Fatmir Shehu dhe ushtari Arsen Gjini. Një ngjarje e cila është mersisht e rëndë dhe emri i Belerit qarkullon në këto dosje, por sikur mos të mjaftonte vetëm kjo dosje, Fredi Beleri ka dalë hapur me flamurin e vorje e pirit dhe për më shumë në një tokë si Himara, që historia ka treguar që s'ka asnjë bazë historike për pretendimet e disa të çmendurve grek dhe e sa toptanëve të rinj që kërkojnë ta shesin Shqipërinë për interesat e tyre personale. Ndërkohë për Dritanin janë të pak zëra që reagojnë, ndërsa për Belerin është ngritur një studio mediatike politike, duke çuar këtë çështje deri në dyert e Evropës. Flasin me të fortë, kërcënojnë se nuk e njohin damarin e Himariotit, por nuk e dinë se ajo treft tradhtarëve ju ka dhënë atë që meritojnë. Ngren zërin se po ju bëhet padrejtësi. Padrejtësia më e madhe që i është bërë Shqipërisë është vendosja një personi për të kandiduar për Bashkinë e Himarës, një person i cili ka një të shkuar të errët dhe rikthen pikën në nxehtë të raporteve Shqipëri-Greqi. Dritan Goxhaj, edhe pse pas hekurave, shkruan, flet me njerëzit e lirë nëpërmjet mesazheve të tij. Me vepra e fjalë, me konsistencë larg pamësi sepse Dritani nuk është një pengë i askujt dhe nuk i friksohet askujt, është i lirë dhe i fortë sepse kauza e tij është një kauzë për adheun dhe të drejtën, e këtu buron forca e Dritanit, sepse vërtet në këtë kohë historia po përsërit vargjet e Ali Aslanit, koha është e maskarenjve, por adheu është i shqiptarve.